ekipa pasi. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të emisionit Sportmania me Omar Imerin, gjithmonë duke analizuar, po bën analistin dhe po më rrezikon mua. Jo s'më rrezikon pozitën, por do e marr definitivisht në studio si analist. E te ka goditur Turqia, të ka bë mirë, a? Po, ka bë mirë. Realisht shaka tan është pëlqen, është mirë të shohësh, të analizosh se çka ndodh, a? Nisati ku ishe duke ndalë, çka të duket interesant? Po më duket këtë... Në lindje, ishe të sloga Vinicës të befason, a? Po më befason, vend por janë, po edhe 3-4 loja kanë me më duket. Edhe 4 loja. Edhe 4 loja, po... Mirë, 23 ndeshje, 51 pik, nga 50 pik në vendin e 2 dhe 3, Bellasica dhe Pobeda, ty të befason sloga Vinicës, Nis Dervishi si një vësi mirë i rëthanave, thot që matematikat janë ndryshe, eh? Ku shkon në elit? Bellasica do me thonë e pret në shtëpi sloga Vinicën. Ato, ajo loj do me thonë do vendoset kush do jetë hyë direkt në ligë të parë. Cilësia realisht është në anën e Bellasicës? Po, cilësia është në anën e Bellasicës. Këtu, si pas te, anullohet kjo negativa për një pike, eh? Del në vend parë Bellasica, po. Rikthehet si pas te në elit. Pastaj Pobeda dhe sloga le të vendosin kush do luajnë balotash. Po. Okej. Okay. Çka rëndësi me këtë, kalëm këndej ka ana jonë ku Gosivari është në vëndin e 5, 30 pik, lark rezikut për rënje, lark ambicje për më lartë. Jeni rahat ju? Po, ne jemi rahat edhe ashtu e kemi filluar. Do me thonë, me mbetjen në ligë, ambicjet tona kanë qenë. Mbetjen në ligë dhe për të prishur tjerë vëllugarit? Po, tashi do me thonë, me kryesin e reqën kanë ardhë transferimet, do me thonë, ka dalim të madhë Gosivari prej viteve tjera. Ishe tek Voska dhe ktheve tek Gosivari. Pse ndodhi kjo? Do me thonë, te Voska isha u shpalla nën kampion me Voskan. Kalova mirë atje, po shumë... ajo dashuria e madhe që dëshin të më marrin në Gosivar. Insistuan shumë. Edhe unë në Gosivar kam qenë edhe nuk dësha t'i kthej prap ato që... Se kam kalu mirë edhe atje. Kam një respekt për ato edhe vendosa që të kthej. Mirë, realisht është bërë një lidhje edhe emocionale kjo jotja me Gosivarin. Je bërë si në shtëpi aty. Po, Gosivari ka një plan program më të madh, që e shoh që mund të shkoj para unë. Do me thonë, Voska tashi ka hip në ligë të dytë edhe nën kampion është. A Gosivari do me thonë, ka njerës që mendojnë për ligë të pare, për Europa Ligë. Ashtu janë planet e Gosivarit? Po. Po ndryshon sa e shofe dhe infrastruktura dhe gjëra duke? Gjithë shka është... Mendojnë që të bëhet kjo? Besoj që po. Sa është, ta që nuk qojmë të zbulojsh ato fshetësit e Gosivarit, por ka ndë një timing do bëjmë këtë për 5 vite? Do me thonë, sezonin e arshëm do bëjmë ende transferime dhe do të hip, do dund që të hipin në ligë të pa. Okay. Dhe prej aty do fillojnë, do me thonë me infrastrukturën fillohet prej në 5 muaj tashi, por... Qa fillohet kur thua me infrastrukturën? Infrastruktura do me thonë kushtet, mirë, po, stadiumi... Stadiumi e shojmë, ka një teren të mirë, ka një tribun të re... Do bëhet plus edhe një teren tjetër. Okay. Ashtu e kanë cek edhe unë u apërcjeli këtu. I falenderit, të falenderoj që në apërcjelish edhe ata që të kanë treguar. Është mirë kur ndëgjosh kështu gjëra, Omar? Më gëzon edhe mua, më gëzon kjo fakt. Duhet me bo fushë në Maqedoni se kushtet nuk janë si që duhet për futbol këtu. Së ne krahasoj me Turqien, jam konë edhe në Superligë edhe në ligën e dytë. Që është kategoria e tretë, po? E tretë këtu. Edhe atje janë nga. Janë kushtet fenomenal. E kuptoj. Mirë tjerë dhe si Huazim të këshupi. Po. Do të thotë të kthehesh në Turqi. Po, ta shumë, do të me biseduhe, ta shkupi mundut edhe garat evropiane me nejtë, po si do mirë më vesh. Mirë, po qëllimi që është, sigurisht nuk është qëllimi erdhe të shkupi, sepse e bërë atë që e folim më herët, që du të bëjnë lojtarët, vlerësove se duhet luash në një garë pak më serioze, dhe naturisht liga e para, po një ekip që fiton titullin, tjep qëtër ndjesi nga kategoria 3 turke. Qëtër menon, qëtër ndjesh, minjer. Këtu të mame ka përceve vetë vetën, e bërë atë hapin e duhur. Cili është synimi Omar Imerit? Sigurisht nuk është këthejt luajnë Maqedoni? Synimi Omar Imerit, si që erdi këto,
prap me shku lart. Po. Po. Përmes një rrugë tjetër, sepse e para nuk dole ashtu si pritet. Nuk dole. Po. Por je një njëri tjetër nga momenti largimit nga Shkëndija. Kjo marr i miri, ka dallim me atë, sepse ke pas vetes një eksperiencë në Turqi. Unë ta thash me Shaka Podolskin e Nuris Shahin, por thjesht nuk është edhe një gjë edhe aq e kot të ndash çdo ditë zhveshtorën, çdo ditë stërvitesh me ta, po edhe ke luajtur loja. Po, po, kam luajtur loja dhe kam marr shumë eksperiencë në me. Po ka ndodh s'kum lujt në pozitën time, se ishe një trener që lujshmi shumë defanziv. Unë jam... Ti mbrojtë si mbajtë. Mbrojtë i gjathë. I gjathë, po, më shumë të vëllojtë në mbrojtë. Mbrojtë i gjathë. Unë tanë jam, kam lujtë edhe të Shkupe edhe të Shkëndija, këtë lojë ofanziv këna lujtë na. Nuk jam su defanziv, kom shunu edhe gola. Ska pos të asli trener nuk kom pos se Omar. Dhe ju ndihmoj defanzivës. Si shkova atje... Jo të ndihmoj defanzivës, komplet defanziv. Ta ishë komplet defanziv atje ishë. Po mi e një opcion plus, nëse nuk të ecën si winger, të gjejmë vend si mbrojtës krahë. Ta ma më luan krahë, po Podolski, Nuris Shahin, po i shifnim lojat, luan ta ma mbrojtës i gjatë. Nuk di pëse mi ishë fiksuar mbrojtës i majtë, por te punë e viberit e kam nga truva. Si Lexi duket ekspres këthehet nga Liga ditë në Ligën e parë, është realisht ekipi më cilësor? Po, është ekipi më cilësor. Si Lexi tashi këtë sezon ka pasur rezultate jo aqë të mira. Kishë një vjesht eksprese? Po, vjesht eksprese. Po tashi si Lexi luan edhe me Voskën ka edhe një loj. Këtu unë besoj që Voska në shpi me Vardarin, bëjmë kalkulime të ashtu. Voska në shpi me Vardarin, nëse fiton Vardarin, i afrohet edhe si Lexit. Do me thonë si Lexit, nëse gabon një ndeshje, do t'i kushtoj shumë. Tama, por realisht është ekipi për të mundur, realisht? Nuk është do një ekip, aty janë me kualitet me Voska. Vardari është disi më poshë, po Vardari ka një historie dhe i kam bet emri se luajmë me Vardarin, e kuptonë, për ne lojtare. Din të bëjnë edhe atë presionin që duhet bërë, por natyrisht kjo Vardar, këshu si është i plagosur, vlen një fitore gustivare të u festua shumë, sepse pëndohë se për herë të parë një sori, e? Po, po, po. Edhe lojë në deshjën e parë, në betë në barazim. Në deshjën e ditë ne dishim se do ketë diçka si fitoria, si barazimi ati. Umbjen nuk e kemi menduar, edhepse trenjerin... Asë njerë nuk i bën ekipet analizë, do me thonë më shumë fokusin e ka të ekipa e vete, ku të sulmoj, që ka të bëj. Është treneri jo këta i Dereli Oglu, një legjende Beşiktaşit. Është për mua është një trener që nuk kam hasur ashtu treneri. Është një përvojë re për ty? Është diçka shumë e mirë se bën gjëra që trenerat tjerë që i kam pas nuk i kam bë kur. Është mirë gjithmonë. Do me thonë, ka do principet veta që në kam pru deri këtu, që i kemi ndalë krejtë këto që ka e në nartë në tabelë. Kjo të bënë, të besosh që vitin e arshëm do jetë ndryshme? Po, po, kjo bënë besoj absolutikisht. 100%. E shë Vardarin një konkurent për titull vitin e arshëm me Gostivarin, e? Po. Këtë vit e heq nga gara? Këtë vit e heq. Kush hypë këtu në elitë si pas te? Si Lexi dhe Voska. Voska fiton baletajin? Po. Sëpse luan baletaj, ashtu? Po, luan baletaj me Skopje. Ose me Tigvesh. Në barë ato dyja, le t'i bëjnë logarit me zvetë, ja? Ku do jetë sezonin arshëm e Nis Dervishi? Une do vazhdoj të jem në pjesë e Gostivarit, sepse kam vendosër që me Gostivarin të hip në Ligë të Parë. Ke vendosë, ti i ke bëllë logarit, ja? Nuk ka logarit. Nuk ka këtu shumë e shumë. Kanë shumë respekt dhe i... Tja, këthe me respekt. Kun djehesh mirë, pëse mos vazhdojsh? Po ashtu golla do ketë, ashtu me djafën? Do ketë, do ketë. Do ketë deri në fund sezonit, besoj që një dhe e kapë. Po, po si bëndi atë, e pretë portierin, apo? Po jo, nuk e pretë portierin, nga familia atë, nga talenti, ajo është. Edhe veç kur të vjenë, asin PlayStation, pa, pelshonë në Nisë Dervishi, pritë të harkim, kur të shohësh atë në Marima. Po mirë, kam betë ndë një loj
Po, po, ka ndonjë tre, ka e punë ndeshjeve që i ndjek ose skuadrës që bën tifo ti? Ja, si vjetë jo. Nuk ka ikur asë një ndeshje? Mirë. Prapë e këshirje dhe pëse s'kam ambicje për kur qo. Më mërë, din kuriozitetin e ti, që ekipin që bën tifo nuk lëshon asë një ndeshje. Dhe nëse i qëllon është i zënë apo ka ndeshje në kohën kur ata luajnë, nuk e shikon asë rezultatin, shkon e shikon ndeshje për fillin. E di. Tifozi zjarrit i Fenerbahçes. Tjetra. E brisa. E dua mirë. E brisa një reagim. Jo. Mirë, Omar, mund të të presim në Super League Turqisë sërish apo? Po. Kësë me të shumë. Ati janë planet, ha? Nuk hesh dorë. Po tash jemi në minutat e fundit, sepse du të ndajemi. Si e vlerëson debutimin në një emision sportiv? Mirë, atë... Je rehat? Jam rehat me ty. Po, ndjeve komfort. Po, ndjeve mirë. Mu je rehat? Po, pa mua si rehat? Musë më kanë të jene... Okej, e bëjmë një pak. Thirin tjetër kun, shkojmë bashkë. Okej. Enis, të falenderoj që ndajte kohë, nëse ke një mesazh, një gjë, mos ty hakësh, thjesht na nderove me prezencën. Faleminderit shumë për ftesën, faleminderit shumë, jam i kënaqur. Shpresoj që të vazhdoni dhe ta zmadhojmë këtë për sportin. Po, tamam, muhabetin. Kam ca plane, ta bëjmë pak me xhlisin më të madh. Ermo, të falenderoj që ndajte kohë dhe që gjithmonë je i gatshëm. Faleminderit shumë për ftesën. Me të vërtet, kënaqësi jam mu kanë këtu me një emision me tije. Si me Enisin edhe me Omarin, njëjtë. Falenderit, uroj të keni shumë sukses dhe takojmë në të tjera raste. Natyrisht, do zoti flasim për gjëra pozitive. Po, po. Ti vine dhe kur janë gjëra negative? Normal. Muar të falenderit që... Falenderit shumë, vadon. Vjen mirë që me ty në emision këtu bom shaka, bom pak... Ku duhet shaka, ku duhet serios? Po, ku duhet serios? I bom gjitha. Po. Së të mbeti diçka për të. Dikën për të përshëndet? Unë i përshëndes tifos të shpercerat, shpresoj që të vinë qëtu në loj me Renovën, që gjithë shkupi të festojmë këtë titullin. Okej, të falendroj edhe njëherë, juve që kësë të ndëruar, ju falendroj që keni qëndruar me ne në emisionin Sportmania, uroj të keni shëndet para se gjithash, një jafë sa më të mbarë, dhe të rikëthejmi për të parë sërish në të tjera emisionin sportive këtu në televizionin Shenja. Natë në minë nga vë.